Spari duatëm që qeveria jonë do duaj të njihte mirë natyrën destabilizuese të Serbisë dhe në veçantë të presidentit të Serbisë Vučićit, i cili ka një biografi kriminale duke qenë se ka qenë në krah të djathtë të Miloševićit. Kjo qeveri u desh ta njihte dhe ta njehat natyrë që të mos lejoj atë që farë ndodhi në verjun e Kosovës, ku qeveria kur t'i ra në Gratskën e Vučićit, u zhvilluan tensionet, që farë ndodhi? Ra sovraniterin në verit të Kosovës, të cilën e kishim arritur me shumë mund në dialogën e Bruxellit. Mesin e tyne dhe unë si krye negociatore kemi punuar rranë pra dhe shumë që të arrijet sovraniteti dhe sot qëfar kemi? Kemi manipulimin e sërbet veriut nga Vučići, largimin e tyre nga institucionet. Strukturat paralele, ne i shbëm ato rinjallën, bota dhe mediat morën lajme jo të mira nga Kosova, pra morën lajmet e krizës, Kosova nuk ka nevojë të ketë këtë imazh, sepse për të arritur këtë që kemi arritur, pavarësinë, paqen, Kosovën e kemi hequr tash tre degata nga mediat, pra për lajme të këqija. Ky është arsyeja pse unë e dhash atë vlerësim negativ për këtë qeveri. Madje më pengonte shumë kur dihet që në Kosovë sigurinë e ka kfori NATO-ja, ndërkohë që qeveria me arrogancë shtyhej jo në heqim barikadë. Heqja barikadeve nuk janë gjëra fizike, se atë mund ta bëj çdo kush, po çdo prekje në situata krize duhet dihen implikimet destabilizuese, prandaj nuk u desh të një sjellje të tillë. Po, Fundja u desh konsulta të mbrendshme të Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Kosovës çdo moment në mënyrë që më shpejt të qetësohet situata. situata.